Në sinjalet urdhëruese bëjnë pjesë tham dhe sinjalet e detyrimit ose sinjalet ndaluese. Ja ku kemi sinjalet ndaluese. Shkurtimisht të themi disa materiale për këto, pastaj i ilustrojmë konkretisht. Sinjali numër 93 tregon në një kryqëzim drejtim të detyruar. Pra, jemi detyruar mjetë të futen këtë kryqëzim, lëvizin vetëm drejt. Ndalohet thimi majtas ose djathas? Po. Mund të jetë prin kategoritë caktuar mjetësh dhe kjo është formulimi i saktë. Sinjali 94, mjetet futen në kryqëzim, janë detyruar të ndjekin vetëm krahun e majt. Ndalohet lëvizin drejt, ndalohet thënë djathas. E kundra, sinjali 95. Palëmrim për kthimin detyruar djathas, për kthimin të detyruar majtas. Sinjali këtu i paraprin sinjalit 95. E njëta gjë në kthimin djathas. Ai test më pyet të kthesë e fort e pa sakt. Kjo tregon që mjetet në kryqëzim ku po hyn janë detyruar të kthehen majtas i paraprin. Ata do zënë korsin e kraut majt, pas e të venë kryzim kur këthen majtas dhe kunda kur këthen djatas. Këtu kemi dy mundësi, lejime majtas ose djatas, ndalohet e cim drejt. Drejt ose djatas, ndalohet këthemi majtas. Ta forma rrethore, konturi blu, simboli bar, tërgon dy lejime, në kryzimi ku pëfutemi. Sinjali 101, lëmi penges nga e djata, kaloj majtas poshtë. Nërsa sinjali 102, pengesa ngelet nga e majta, kalojmë djathas poshtë. Këtu mund të jetë në hyrje të një pengese, ne kemi dy mundësi, majtas poshtë ose djathas poshtë. Do e ilustrojmë dhe me shembuj konkret. Mund të jetë një ishull trafiku, mund të jetë një trafikndarës, mund të jetë një pengesë në rrugë, ne kemi dy mundësi. Paneli 104 tregon në një kryqëzim të futemi si pas shigjetave. Qarkullimi është kryqëzim në nivel i rregulluar me rreth rrotullimit. Ky sinjal paraprihet në sinjal rreziku që tregon që kryqëzimi është sipas shigjetave. Në këtë raste nuk ndizet sinjali drejtimit kur futemi në kryqëzim, por në daljet e tija ne vendesim sinjalin e drejtimit. U japim parësi mjeteve që janë rreth kur hymni në rreth rrotullim, ato nga vinë nga e majta. Sinjali 105 tregon shpejtësi të detyruar. Pra, jo më pak se blefta në panel. Këtu thot 30. Në qoftë se ne ecim me 40 km në orë, nuk është kundërvajtje. Ecim me 20 km në orë, është kundërvajtje. Pa ka detyrim për ecur shpejt. Kryesisht këtë sinjale gjejmë në rrugët interurbane. Por dhe kur kemi rrugë urbane kryesore që janë me trafikndarës dhe endi pronarëve detyrim, mund të jetë edhe në qendrat e banuar. Fundi i një shpejtësie të detyruar. Pra si vlerësohet sinjali që kishim më përpara. Mund të ecim edhe më shpejt, edhe më pak se vletën në panel. Paneli këtu tregon një itinerar ose trotuar vetëm për këmbësorët. Këtu themi ndalohet që qarkullojnë bicikletat, pra është saktë. Motorët vegjël është saktë, është itinerar vetëm për këmbësorët. Dhe fundi i itinerarit. Pistë ose itinerar për ciklistët dhe fundi i itinerarit për ciklistët. Këtu kemi qarkullim të ndarë paralel me një itinerar për ciklist, kemi një trotuar ose itinerar për këmbësorët. Qarkullimi është i ndarë dhe fundi i këtij itinerari. Ndërsa këtu kemi qarkullim të përzier, në të njëjtën vend qarkullojnë edhe këmbësorët, edhe ciklistët. Dhe fundi i këtij itinerari. Këtu kemi tabela numër 116 dhe 117, itinerar për kalorësit ose sinjal i detyruar për kuajt e shalës dhe fundi i itinerarit. Pyetja më bën test është e vlefshme vetëm për kuajt e shalës, pra këtu mund të qarkullojnë edhe kuajt e barrës ose të samarit dhe fundi i itinerarit. Paneli këtu tregon vendosjen të detyruar të zinxhirëve në rrugët që ka akull, që ka dbor, kur edhi pronari shikon të arsyeshme, ne do të vendosim zinxhir. Zinxhir ose goma dimërore, goma të përshtatshme për akull. Duhet bëjmë parasysh që zinxhirët kryesisht vendosen në rrotat aktive. Kur rrotat aktive janë të parat, vendosen në gomat e para. Kur janë të prasvet, vendosen në gomat e pasve. Kur kemi një foristrat 4x4, të 4 rrotat pajisen me zinxhir. Kalushmëria në kras rritet që tepërmi. Tabelat ndal dogana, ndal policia, ndal stacion, tregojnë ndalime detyruar në dogana, në një postblok policie ose në stacionet hyrëdales në autostrada. Kur kemi Dagan, nuk kuptohet që është një shtet që nuk bën pjesë në Komitetin Evropian, siç është akoma aktualisht Shqipëria. I paraprin i postblok policie. Drejtuesi i mjetit me të parë tabelën ndal policia,
unë shpejtësinë dhe kur polici sinjalizon me anë tabelës ose me anë të kravet, ai do të hapi kravën dhe të japi sqarimet e nevojshme dhe dokumentat e nevojshme. Ndal stacion, vendoset në hyrje dalje të rrugët që janë rregulluara me posabllok, me kryesisht me pagesë. Në ato stradat që janë me pagesë, në hyrjen e marrim biletën, në dalje paguajmë biletën në një rrugë të tillë. Këto ishin shkurtimisht do të ilustrojmë dhe me shembuj konkret. Le të shikojmë disa ilustrime të sinjaleve të detyrimit në përkryqëzime. Paneli numër 93 tregon që në rrugën ku po futemi në kryqëzimin pas ardhës jemi detyruar të lëvizim vetëm drejtim shigjetës, pra vetëm drejt. Ndalon të kthehemi majtas, ndalon të kthehemi djathtas. Ndërsa 94 i vetëm drejtimi i lejuar në kryqëzim ku po futemi është majtas, pra ndalon të lëvizim drejt ose të kthehemi djathtas. Mund të ketë një panel plotësues për një kategori caktuar mjetesh dhe kjo është e vlefshme. Këtu për shembull tregohet që mjetet në figurë duhet ndjekin shigjetën djathtas. 95-a tregon vetëm djathtas. Palamrim për kthim djathtas ose palamrim për kthim majtas, 96-a dhe 97-a. Mjetet që kryqëzimin ku po vijnë janë detyruar të kthehen djathtas te paneli numër 96 dhe të kthehen majtas te paneli numër 97. I paraprin kryqëzimit dhe mjetet zën korsin përkatëse për të vajtur për të kthyer majtas ose djathtas. Këtu janë dy mundësi lejime, majtas ose djathtas. Ndalon të vizin drejt në kryqëzimin ku po futemi. Drejt ose djathtas lejohet në kryqëzimin vetëm këto dy mundësi. Ndalon të kthehet majtas. Paneli 100 tregon në kryqëzimin ku po futemi kemi dy mundësi, drejt ose majtas. Paneli numër 101, lëmi pengesë nga e djatha. Pra, neve kalojmë majtas poshtë, lëm pengesën nga e djatha. Dërsa paneli 102, pengesa ngelet nga e majta. Lëvizim djathtas poshtë. Këtu kemi dy mundësi, majtas poshtë dhe ose djathtas poshtë. Mund të jetë një pengesë në rrugë, mund të jetë një ishull trafiku, mund të jetë një trafik ndarës dhe ne kemi dy mundësi për të zgjedhur. Paneli numër 104 tregon një kryqëzim në nivel të rregulluar me rrethullim sipas shigjetave. Me të parë sinjali numër 104, neve futemi lëvizim në drejtim të shigjetave. Thamë që parapritën si rreziku për të ulur shpejtësinë dhe për të dhënë përparësi mjetet që janë rreth. Paneli 105 tregon një shpejtësi të detyruar. Mund të jetë në rrugë qytetëse, mund të jetë edhe në rrugë ndërqytetëse. Ky është kufiri minimal i shpejtësisë. Pra ndalon të lëvizim me shpejtësi poshtë 30 km në orë. Ndërsa, kur vendosim sinjalin numër 106, u shfuqizua sinjali 105. Nuk ka më detyrim. Lëvizim sipas normave të kodit rrugor. Këtu kemi një panel në autostradë. Rruga është me tre korsi, autostrada është me tre korsi për sens, por kemi përdorim e korsive si pas shpejtësive, mjetet e nga dalta, mjetet e shpejta, mjetet shumë të shpejta. Si rregull qarkullohet në korsit e djatha. Kur ka trafik, mbushen gjitha korsit, por mjetet shumë të shpejta që kalojnë 90 km/h qarkullohen në korsin e majtë. Mjetet që kalojnë mbi 60 në korsin e mezit dhe mjetet nga dalta në krahun e në korsin e djathtë. Ja pra ku kemi edhe një herë, po futemi në rrethullim, i jap parësi mjetet që janë rreth që na vijnë nga e majta. Neve i japim parësi krahut majtë. Vendosja e detyruar e zinxhirëve. Zinxhirët vendosen kur kemi panelin detyrues për shembull 107. Ato vendosen në rrotat aktive. Makinat e shkurtra, kryesisht Audi dhe Golf, janë me motor të vendosur tërthor dhe pajisen me zinxhir rrotat e përparme. Nësa ke makinat e tjera, rrota aktive janë të prasme, vendosen zinxhirin në rrota e prasme, ose goma dimrore. Ku makina është 4x4, ne vendosim në të katra gomat zinxhir. Këtu kemi një mundësi parkimi, parkim me pagesë, parkim me kohë të limituar, për një orë të caktuar me pagesë dhe palajmëri për parkim djathtas. Kjo kohë këtu tregohet të përmjet një ore në xham nga drejtuesi i mjetit kur ka filluar parkimin dhe ka bërë dhe pagesën përkatëse.
Ja pra kemi një vend parkimi të, të miratuar. Paneli numër 108 tregon një itinerar ose një trotuar të rezervuar vetëm për këmbësorët. Paneli 109 fundi i itinerarit. Pra, themi që kjo pjesë rrugë e rezervuar është në përfundim. Ja, itinerari është këtu vetëm për këmbësorët. Mund të jetë itinerari vetëm për ciklistët. Në këtë rast, ndalohet të kalojnë këmbësorë, të kalojnë motor, qoftë me motor, biçikçu motor me cilindra të vogël, kjo është vetëm për ciklistët. Dhe fundi i itinerarit për ciklistët. Këtu kemi një qarkullim të ndarë. Paralel me një trotuar ose itinerar për këmbësorët, kemi një itinerar për ciklistët. Pra, qarkullimi është i ndarë. Ndërsa këtu është fundi i itinerarit. Pra, ka një gjatësi të caktuar, këtë ai mbaron, nuk ka më fuqi tabela. Këtu qarkullimi është i përzier në të njëjtën rrugë, në të njëjtën itinerar, qarkullojnë edhe këmbësor, edhe ciklist. Pra, edhe këmbësor dhe ciklist dhe fundi i itinerarit. Rrugë rezervuar për kalorësit ose korsie rezervuar vetëm për kalorësit. Lëvizin kuajt e Shalës, por mund të vizin edhe kuajt e Samarit ose të Ngarkesës. Fundi i itinerarit për kuajt e Ngarkesës ose të Shalës. Tregon që pista nuk është më rezervuar për këtë kategori, siç tham pak më lart. Tabela ndal dogana tregon një kontroll doganor në vendet jo anëtare të Kombëtarit Evropian, ndal policia post blok policie që ulin shpejtësin dhe japim sqarimet e nevojshme, dokumentet e nevojshme dhe ndal stacion vendoset në për autostrada që detyron të ndalosh për të bërë pagesën në dalje dhe të marrësh biletën në hyrje të autostradës. Mund të shikojmë konkretisht një stacion të tillë në pankartë. Folëm për panelin numër 120. Ndalohet para hyrje në autostrada, makinat që hyjnë para prien nga një tabelë të tillë që thotë detyrohesh të ndalosh për të marrë biletën. Pra rruga kryesisht autostrada janë me pagesë. Edhe mjeti blu që po del, ndalon dhe bën pagesën. Pra janë stacione të hyrë daljes të kontroluar të rrugët me pagesë.